Rama duhet vlerësuar edhe për aspektin tjetër që po cedon, po lëshon dhe po I hap rrugë drejtësisë për të bërë operacionet e veta. Këto janë operacione. Ka forcë më rezistuar se më dal. Jo, nuk mendoj se kështu. Mos harroj që deri përpara bëheshin dy apale të bashkë që mos që drejtësia mos funksiononte. Po. Ëh? Pra, këtu kemi ocedim politikës O kanë ndryshuar ca raporte, por dhe ligjet normale janë bërë tilla që... Po të funksionojë spagu me këto persona, do kemi një ridimensionim të raportit demokracisë në Shqipëri dhe persona tjerë që deri më sot... Këtu duhet dalë, politik, pra. Po. Këtu duhet dalë. Pra, si momentum, këtu duhet kapur, dhe në këtë kuadër, realisht, Rama duhet përgëzuar për këtë gjë. Sepse ka pas tjerë, figura tjera, që nuk kanë ceduar, ose kanë ceduar me kushte. Pra, po të lëshoj këtë, po më shpëto këtë. Do më thënë, kjo është një momentum I cili realisht për mua është momentum pozitiv për Ramën dhe për figurën e vetë. Pavarësisht se moralisht, si që thoni ju edhe shumë tjerë, që edhe I ka përgjegjësitë e veta për këtë emërime që ka vërë, se kanë gjënë zjedhë e ti në fund fundit. Por, politikanin dhe shtetarin duhet I ndajmë pak. Pra, politikani për të arritur fitore mund të përdori gjitha armët e mundshme, kurse shtetari vjen në momentin e caktuar, I cili thot prit se tani ka ardhur koha për të bërë shtet. Dhe për të bërë shtet duhet me u liru me peshat e tepërta në mënyrë që të ecë makina përpara. Dhe ky është momenti I mirë. Shikon si një moment strategjik. Mendoj që po. Dhe unë besoj që edhe në gjitha këto raportet e tjera, në këtë do të shohim. Rama ka një moment shumë të mirë ti, do më thënë që në aspektin e jetës politike është dominant, ka një opozit shumë të dobët dhe të përqarë, dhe këto mund të shfrytëzoj shumë mirë për edhe për ato objektivat e veta për qënë, për lëndë një shenjë të dukshme në historinë e vëndit, dhe këto mund të shfrytëzoj shumë mirë. Nëse vion dhe nuk ndalet këtu, nëse do të ketë efekt zinxhir me dako të tjerë, po them unë. Më mendoj që Ramës sot nuk I mjafton vetëm fakti për qënë fitimtar në zgjedhja. Ai do të vërë vullën e vetë në edhe në atë që mund të quhet pikërisht të ngritjen institucionale. Dhe unë mendoj që kjo mund të jetë një sfidë e tij e radhës.